Normal, i knaqem për rezultatin, edhe për lojë normal. U zhvillu një ndeshje e fortë. Besoj që çunën të bën më të mirën e mundshme, po atë edhe që jam i knaqur për gjithë asat. Kush spikati më tepër sikur është në raport apo them? Unë besoj që gjithë kanë spikat, kanë luajt fort, kanë luajt një lojë mjaft mirë. Ë vi më si humi të psum mjaft përpara, kështu që besoj që bën një kthesh të mirë dhe gjithë kanë lënë maksimumin. Gjithë janë spikatën sot. Profetohet një ndihmëse e madhe për ndeshjen pas ndeshjes. E falenderoj shumë për kontributin, për dëshirën, që vjen me dëshirë më të madhe, kontribon atë të ekipi jonë. Juroj dhe shumë të mirë, të vazhdojnë me punë, të vazhdojnë me këtë rritëm, se besoj do tjetë një shumë shpet do tjetë një lëtorë mjaft i mirë në futbolin tonë. Këtë do diferenca e Partizanin? Këtë do një këllë e formë? Jo flitë një për Partizanin, në unë e di që ashtë në vënd 2 të 3, Skënderbeu e Bylis, këshu që kena një kampionat fort, me gjitha që jena pik për pik. Objektivi jonë është me fitu ndeshjen e rradhës. Atyra t'ja lojmë rrugës, t'ja lojmë kosë. Po të rejë, po kontribon për ekipin e parë. Disa futboliste janë të të tjerë janë drejtë rrugës. Jam i knaqë, thamë drejtë. Kur mundi ty në shpërblet dhe talenti ty në shpërblet, dytre lojtarë janë afru në ekipë parë dhe besoj që, si që thasha për parë, si për Dodin, që besoj që dhe një element një afilbeshme i futbolit shqiptarë. Mas pak kove, besoj që edhe dy të tjerë do t'i ndëgjohet zani për mirë në futbolin shqiptar. Unë jam i kënaqur, pasi kjo është puna kryesore e akademisë. Titulli kampion është objektivin e sinarit. S'pëlqen me fol për titullin kampion, pëlqen me fol vetëm për ndeshjen e rradhës, të fitojmë ndeshjen e rradhës. Është patjetër objektiv titulli kampion çdo kushin me fitu, por e shoh një kampionat fort dhe edhe çurat nuk duhet me i vënë presion, kështu që besoj se na kena objektiv kryesor me fituar ndeshjen e rradhës. Në çfarë përmend ndeshjen e rradhës? Ku ke në Tiranë? Luhet me Tiranën kundër Tiranës. Dhe normalisht skuadër e fortë, ndeshje e fortë. Faleminderit atij. Faleminderit.